Ky është godeni një fshat rreth 13 kilometra larg Vitis, ku banorët janë shpërngulur nga këtu 20 vjet më parë duke kërkuar një jetë më të mirë diku tjetër. Por dikush u detyrua të largohej shumë herët. Habib Godeni iku nga vendlindja 65 vjet më parë kur ishte vetëm 21 vjeç dhe shkoi në Turqi ku edhe ndërtoi jetën e tij atje mes sfidave të shumta. I kthyer në fshatin e të parëve pas shumë vitesh, ai rrëfen se si ishte larguar nga Godeni kur dhuna serbe ndaj shqiptarëve ishte e madhe e bëi shpërngulje e tyre për në Turqi. Gjatë rrëfimit të tij tregon se para se të vendosej përfundimisht në shtetin turk, kishte kaluar edhe vite në Gjermani dhe Belgjik, por për herë duke ruajtur identitetin dhe origjinën shqiptare. Habib, jemi në komë Goden, ndërë kujten, u ndërë Goden, se ta mërë në enjën të qyë, pak i kena shtumë do fjallë, unë e për Godenit, i biri zezë Godenit, 1958, jam i largun për Godenit. Sa vjetë i ke pasë, kur ke dalë për Godenit? 21 vjetë. Me ka dole, që shke puna që u shkove? Unë e këm pat babën kondre sërbëve, o kam Turqi, e më ka pëqu një lutje, edhe e këm morë ato, e këm pas nëzirën do izvota, dhe izvoti kanë thonë, për shkaj të dojnë atë tajna izvota? Vesika. Nëjse, aty të nëreqe. Jënë shku në gjilekarë, mas të përdo një këtë ditë bashkë mirë, edhe aty o konën më të qari i njerëzë përshka shku me morën një dokument aty. Atere konën koha e Rankovicit, të i rejë shqiptartë, edhe më këmë shku aqe, aj më të qari e konë punë të koridorit të pëshinës gjilekorit, edhe më në shku të të kjerëm tu, edhe më i Borat Milasava, aja këni zonë atina. Aja o konën matiqari i aty në katonëve. Kërë më i, dërmu një krisë këtë më një më sëpë, është Borat, unë i morë, në morë dy i zonë, a më në thë të japë, a më thë me, i më i dhonë me Turkë, a bëjë thë, unë apë e një ndrunën, të kërësi të regjënë, unë bëhë. Edhe, ta se dhe qka bora, ja ku mbo qështu. A për që? Unë i bërë me dekë, ose mi bërë me dekë. E që shke arrit me rujt gjuhën Shqipën Turki ka që mirë? Shqipën që ve pletë mirë? Që teshti edhe mi të mi, qaj gjonë që e kom qaqe, e kom shkru në deputet të Salim Berisha. A e fletë gjuhën hala ma për mirë se une, që i lendë në të pi. Shumë mirë. A e flasin edhe nipat e mbesat gjuhën Shqipe të shpia ju? Jo. Jo. Qikat gjemët po, ama të është ka përdi monën vesh, eron. Gjatë një takimi me meq dhe të afrëm në vitit të 10 vjeçari ka treguar të gjatë kësaj vizite, ka fjetur në Goden pas shumë vitesh. Familja e ti me origjin nga vitia u theqin bizneset të ndryshme në Turqi dhe asnjëherë nuk e harrojnë në Kosovën. Shponi e shikë orë kësi hovna? Bira, gjallit më ka thonë, baba më dukur, po ki qefë dhe me shku në Kosovë. Unë se më poqohan në kongë, të më rukë një kur përdojë. Jo, jo, vallaj po. E thash, anë i prapë, po. Okej. Ajë më ka morë, më ka prungë me, ajë është miljarder. Po. Parxë? Parxë. A ke nejtë në Godena, e konë hiq? Që 3 netë që më të pritën që a i zëtë një janë. Që 3 vjetë të vjetë në Godena, që 3 netë, a? 3 ditë. 3 ditë? Po të merë këtë gjumi në Godena? A? Apo të merë këtë gjumi? Pasha, zote, notën e porë, pak gjore e kratë, dytë e notë tamë, su kur që une pa shumë dhe të notën tamë, si ku mra, delë, zaba, pa livritë. A, bravo. Ajri, vendinja është që vendinje. Ama, mund, ashtu në kohë mund cita, ashtu në kohë ashtu, nuk jam pishmon që jem që të vi, që ishë jo, që ishë jo, që kërë, që kërë më ka mojtë, më ka rujtën, si si babë, kërë më ka maru gjema me orë me pijë, e së e të fatë. Gjatë kohës sa ka bove primtari biznesore, bota e bimë,
në Tiranë, Shqipëri, ka qenë një ndër biznesmenave më të suksesshëm. Edhe ka punësuar mbi 50 punëtor, ka pas të punësuar Baca e Bebe. Është marrë me biznesin e me prodhimin e dyrëve të blinduara, dyrëve të mbrendshme, plus veprimtari tjera, afariste, tekstil jo, po mbi të gjitha restorant ka pas do të restorant, një ndër restorantët shumë prestigjës të në Tiranë, që kanë qenë, ka qenë Zogu Zi, ku Baca e Bebe, ka qenë në Pranar, e kam menaxhu, do thotë shumë i sukses shumë ka qenë. Turkia ti e dini ju që ato marrë aviona, pa njëri me të tru, me shku me bombardua, më këthy. Ja ka dhënë një Kosovës, një Shqipnijës, një Bosnës, ju ka falë, edhe Turkia për Kosovë, nuk dhe më më qunë kam te për, unë nuk pas pari për poli, unë e i di e mirë Turqit për Kosovë, e për Shqipni, e për Bosnë, japin jetën.